Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falënderimi në tërësi i takon vetëm Allahut subhanahu atë e lus dhe atij i përgjërohem që ta lavdërojë dhe ta begojë të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët dhe gjithë umetin e tij të përzgjedhur. Të nderuar vëllezër, njerëzit në jetë përherë kur dëshirojnë të mishërohen me një vlerë, kur dëshirojnë të futen fuqishëm me një vlerë të caktuar, këmbgulin që ta kuptojnë, ta zbërthejnë edhe ta kapin sa më në në qendër, domethënien bazë të asaj vlere. Dhe kjo është ndoshta në çdo sferë të jetës. Për shembull, nëse e kena në konsideratë fjalë bie për shembull shkollimin, njerëzit teksa shkollohen ose teksa e, investojnë për shkollimin e tyre ose teksa jetojnë me idenë e shkollimit, kanë shumë domethënie dhe shumë kuptime të cilat e shoqërojnë gjersa shkollohet. Saksisht, këto konsideroj janë tri sosh. E para është ajo që kisha dashur me quajt zbërthimi i thelbit të konceptit. Do thotë pse duhesh mu shkollu ose pse duhesh me pasë një kualifikim ose pse duhet një certifikim, do thonë duhesh me zbërthy thelbin e konceptit dhe me të zbërthyer ti pastaj e ke shumë lehtë, do thotë rrugëtimin tënd të të dijes. E dyta është pasi që e zbërthejmë, kërkojmë ose hulumtojmë ta gjejmë një motivim i cili na shoqëron gjatë rrugës. Do thotë nuk mjafton thjesht zbërthimi, sa na duhet edhe një motivim i cili her pas here ne ndoshta stepemi rrugës, mirëpo megjithatë e kemi një e kemi një motivim i cili do thotë na e ripërtrin rrugëtimin. Dhe e treta, krahas do thotë zbërthimit, krahas motivimit, është edhe sforcimi i argumentimit. Do thotë, jo vetëm ta kesh kuptu atë konceptin bazë, po tutje ta kesh shtuar argumentimin i cili të bën edhe më të fuqishëm në atë vlerë. Konsideroj që ndoshta me shembullin e shkollimit, po edhe me shembujt e tjerë, çfarëdo që ti i takon idesë, i takon ideologjisë, ke nevojë edhe për zbërthim, edhe për motivim, po ke nevojë edhe për argumentim. Ndaj ne këtu e kemi propozu këtë temë kryesisht për ta trajtuar në këtë kuadër të kësaj treshe, do thotë tek çështja e udhëzimit, edhe për udhjes në rrugën e Allahut, a jemi mjaftueshëm që e kemi kuptuar dhe e kemi zbërthy konceptin, a jemi mjaftueshëm që kemi lënë djegëse për motivim të vetvetes gjatë rrugëtimit, edhe po e, doli ndonjë stuhi rrugës, a kemi mjaftueshëm argumente për me u ballafaqu me, do thotë me me stuhit. Saksisht. Ë shpesh udhëzimi ë në diskursin fetar të gjuhës shqipe përdoret fjala udhëzim për fjalën hidajet. Edhe pse ne e kemi obligim gjeneratat e reja me respektu trashëgiminë e gjeneratave të vjetra për arsye të shumta. Dhe një prej arsyeve është pikërisht kjo që ndoshta në mendjet e njerëzve dhe në në ndërdijet e njerëzve formohet një qasje çka i bë udhëzim. Po shpesh udhëzimi nuk është i barabartë me përudhjen. Udhëzim nënkupton dikush me ta tregu udhën. Ndërkaq përudhje është me të shti në udhë, me të shti në udhën që ti do thotë po e dëshiron. Shpesh na besojmë që jemi të udhëzuar në kuptimin e përudhjes, mirëpo ne jemi vetëm të udhëzuar në kuptimin e orientimit. Domethënë, një vëlla musliman është i udhëzuar. Po, është i udhëzuar e di udhën e drejtë. Mirëpo nuk jemi të sigurt që ka hi në rrugën e drejtë. Ose filan motrën e kemi të udhëzuar, domethënë ka mjaftueshëm shpjegime, shtjellime dhe dhe trajtesa fetare që e bëjnë të femën që është orientu për tek feja, mirëpo a ka hy tek feja, kjo lë pastaj shumë për të dëshiruar. Dhe arsyeja pse lë shumë për të dëshiruar është pikërisht te pjesa bazë, zbërthimi, çka i bën mu kon i udhëzum. Çka do të thotë të jesh i udhëzuar? Ose çka qysh e kishe shpjegu, qysh e kishe përkthy të jesh i përudhur. Për këtë arsye, unë sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të flas për udhëzimin, mirëpo me domethënien e përudhjes, jo me domethënien e udhëzimit. Mirëpo do ta përdori termin udhëzim shkaku i respektimit të trashëgimisë të deritanishme, domthon islame, mirëpo nuk e kam për qëllim a je i orientum, nuk e kam për qëllim a je i ndriçuar, po e kam për qëllim a je rreshtuar. A je rreshtu në të vërtetat e Islamit, a je rreshtu në të vërtetat e Kuranit, a je rreshtu në të vërtetat e Islamit dhe nëse je rreshtu, çka i bie mu rreshtu? Ose si do duhej të ishte rreshtimi, ose qysh do duhej ti ta kuptoje do thotë rreshtimin në fenë e Allahut subhanahu wa taala. Fillimisht po konsideroj që këtu e kemi unanimisht gjithë një bindje që udhëzimi është një ngjarje e madhe. Përudhja në fenë e Allahut është një ngjarje e madhe. Do thotë këtë nuk Po e tejkalojmë si një vlerë dhe si një domethënie aksiomatike që nuk kena me me e shpjegu, sikundër që e besojmë që nuk është një rastësi, po është një diçka e madhe në kaderin e Allahut që ka ndodhur që ne sot jemi musliman dhe e, nuk është udhëzimi ose përudhja një episod tjetër i jetës pasi jemi ngop nga një jetë tjetër. Sepse ajo pastaj nuk është përudhje, ajo është diçka tjetër. Do thotë, e kemi bërë një formë të jetuarit, kemi jetuar me një mënyrë të jetuarit, ndoshta ajo jetë formë jetese na ka na ka zhgënjy, ose ndoshta e, ki, e, e kemi konsumu para kohe, edhe pastaj i kthehemi fesë. Nuk jam tu fol për këtë. Nuk jam tu fol për këtë, jam duke folur për përudhje, për e, perceptim të shëndosh të thelbit të asaj që na ka thirrë Allahu dhe pastaj ne jemi rreshtu në të vërteta që na ka thirrë Allahu subhanahu wa taala. Ndaj çka do të thotë për ty udhëzimi, çka do të thotë për ty përudhja, kisha pas dëshirë ta kemi të gjithë sonte referim të plot Kuranin. Pse ta kemi referim të plot Kuranin? Për arsye se ndoshta kur e dëgjojmë dikë, çka i bie udhëzim, thotë është qetësi, është gjetje vetvetes. Shumë çka terme, po që ndoshta nuk na sjellin deri tek nënshtrimi para Allahut. Janë më shumë ndoshta terme që sjellin për një ripërcaktim kulturor. Më shumë janë terme që ndoshta thjesht jemi kthyer në një vlerë të jetuarit më ndryshe se të tjerët. Mirëpo jo një vlerë që jemi rreshtuar tek të vërtetat absolute të, domethënë të fesë së Allahut subhanahu wa taala. Ndaj kisha pas dëshirë me me radhit ashtu sikurse i ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në një mori ajetesh. Çka do të thotë udhëzim? E para çka do të thotë thotë Allahu subhanahu. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Thotë Allahu azza wa është ai i cili e çan bërthamën, ai i cili e çan farën. Yukhrijul hayya min al mayyit. Allahu azza wa jall është ai i cili e nxjerr prej të vdekurit, e nxjerr e nxjerr të gjallin. Prej të vdekurit e ngjall e nxjerr të gjallin. Saksisht ky është shembulli më i zakonshëm, më i zakonshëm do të thonë i asaj se si do thotë një stin thahen bimët e kështu me radhë, pastaj ngjallen dhe kjo është se si Allahu prej të vdekurit e nxjerr të gjallin. Në një prej interpretimeve që dijetarët e bëjnë në këtë ajet dhe ajetet e tjera ku është përmend kjo frazë kuranore, Allahu e nxjerr të gjallin prej të vdekurit, thot prej një njeriu të paudhëzuar e bën një njeri të udhëzuar. Domthon ti para udhëzimit je kon i dekt. Domthon nëse nuk e kupton kësisoj, do thotë që gjendja përpara përudhjes ka qenë gjendje vdekje, domthon një gjendje ku ti nuk e di pse je. Një gjendje nuk e ku nuk e di ku do të shkosh. Një gjendje ku nuk e di pse jeton, është gjendje vdekje, sado që megjithatë është një lloj agonie, mirëpo megjithatë është vdekje. Është, domethënë, vdekje. Për për këtë arsye, ndoshta për me thjeshtu se si bëhet të jesh i vdekur pa pa udhëzim dhe çka do të thotë udhëzimi për ty? Udhëzimi për ty do të thotë jetë. Imagjino për shembull të jesh në një udhëtim, të jesh në një udhëtim me një me një formë prej formave të transportit bashkëkohor dhe të kapësh një linjë për me udhëtu dikun, qoftë nëpërmjet linjave ajrore, qoftë detit e ku di çka dhe me të pyet dikush aty me thon pse je ose cili është cili është destinacioni ose ku po shkon me thon jo, thjesht kom dal pi shtëpie, një xhiro dhe kthehem në shtëpi. Këtë nuk e bën njeri i shëndosh. Këtë nuk e bën njeri shumë. Domethënë, njerëzit edhe njeriu më i paarsyeshëm me e taku një njeri në tren ose me e taku diku tjetër, domethënë, jam në linjë nuk e di se në shtet përfundon mas mramti, apo konsideron që është njeri më i kotë që mundet me ekzistu. Domethënë, njeri me ma pa qëllim, njeri me ma pa domethënie. Moment që ti je udhëzu, ti ki hi te koncepti i jetës. Moment që je përudh, ki ardh te koncepti jetë. Për arsye pse njerëzit shpesh e shpërfillin udhëzimin sepse nuk e shohin udhëzimin si jetë. E shohin si ngjarje të zakonshme. Do thotë, disa njerëz andej janë dhënë mas disa qefeve, disa janë dhënë mas disa sporteve, disa janë mas dhënë mas disa ideologjive dhe ne jemi dhënë pas fesë. Jo nuk është ashtu. Disa janë të vdekur dhe disa janë të gjallë. Disa nuk e dinë pse ekzistojnë dhe disa dojnë mos me e tejkalu këtë jetë si pa kuptim. Dhe nëse e sheh si jetë, Jetën njeriu bën çmos mos me gërvish për aspak. Madje gjithçka ne e bëjmë për jetën. Ti shkollohesh për me pas një jetë më të mirë. Ti bën çmos për me pas një jetë më të mirë, se jeta ty të shoqëron një jetë që jeta ka vlerë, jeta ka domethënie. Imagjino këtë fjalën një jetë me përkthy barabart udhëzim. A e kishe vërë udhëzimin tënd rrezik? A, fjala bie, a kishe a e kishe marr jetën tënde edhe me e vë buzë humnerës? Për shembull, shumë gjëra ty të shkaktojnë fobi, sepse ato gjëra janë rrezik për jetën tënde. Realisht fobia çka është? Është ndjenjë e shtuar e frigës që mos po hup diçka prej jetës tënde. Që kjo është fobia? A ki diçka çka ty ta ngjall një frikë mos me hup udhëzimin? Unë nuk ban m'u gjind në këto momente këtë vend, në këtë shoqni, në këtë rreth, në këtë domethënie, në këtë literaturë, se kjo ma rrezikon udhëzimin ose barabart. Kjo është e barabart për mua çka? Ma rrezikon jetën. Ndaj Allahu subhanahu wa taala i thot besimtarëve kësisoj, thot ja ejjuhelledhine amenu, o ju që keni besu. Istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. O ju që keni besu, përgjigjuni Allahut dhe përgjigjuni të dërguarit për tek ajo që ju thret e që është vetë jeta juaj. E që është vetë jeta juaj. Domethënë, secilën herë që e menoni diçka, e cila nënkupton rebelim dhe mëkatim ndaj Allahu subhanahu wa taala. Bindu se është rrezik për jetën tënde. Është rrezik për jetën e shpirtit, është rrezik për jetën e amshimit, është rrezik edhe për atë jetën që shpesh e ki një zonë brena që ta prek, po ti munohesh me mbyt edhe mos me lënë domethënë me fol. Domethënë, çka është udhëzimi? Udhëzimi është jetë. E dyta, udhëzimi është përmbushje. Nuk po tham lumturi. Sepse nëse kisha thonë lumturi, atëherë kish me shku në shumë hapësira të, të paprera të filozofisë, çka është lumturia. Edhe pastaj e kish me bo njerëzit m'u ndje të lumtur edhe me gjona të kota. Realisht, ma e madhe ose ma domethënëse dhe ma, ma e plotë, si domethënie është përmbushja se sa lumturia, sepse edhe lumturia shpjegohet nëpërmjet fjalës përmbushje. Dhe përmbushja, vetë fjala tregon që ka ekzistu një boshllëk që u dash m'u mush. Edhe njerëzit në logjikshëm e kanë që mbushja nuk është me do si do çfarë do gjë. Domethonë, nëse na sot fjala bie e kishmi pas këtë hapësirë bosh, kjo nuk ish mbush me këdo. Është dash m'u mush me studenta, se kjo është domethënia m'u mush që kjo që kjo sallë. Domethonë, do të me ekzistu një diçka për m'u përmbush. Që i bie, parimisht ti ki nevojë për diçka. Dhe nevoja jote për atë çka ti ki, në nevoja jote për diçka, tregon ekzistencën asaj diçkaje, se nuk ishte ngjallë ajo nevojë pa ekzistu. Domethonë, ty të kap etja, dhe etja jote tregon që ka ujë, se nuk mund të, nuk mund të etesh për diçka që nuk ekziston. Tash përmbushja jote, me çka ki m'u përmbush? Domethonë, nëse ishmi përmbush na me knaqësitë e jetës, atëherë do duhej me hap një kapitull lumturia e kafshëve, se edhe kafshët kanë knaqësi. Po a, a ekziston lumturia dhe përmbushja te kafshët? Apo ato janë në procese të natyrshme që zhvillohet jeta? E tyne edhe shumimi i tyne edhe çiftëzimi i tyne e kështu me radhë. Ose nëse të kish qenë jeta thjesht disa hamendje që ne i kemi kriju, atëherë a mund të jetë lumturia edhe edhe ëndrra? Nëse fundi edhe në ëndërr shohim diçka të bukur. Domethënë përmbushja është një realitet më, domethënë më i komplikuar. E Allahu subhanahu wa taala e ka përmendur në Kur'an që fundja mos e kërkoni diku tjetër. Meqë unë ju kom kriju, unë ju kallzoj se si ndodh përmbushja. Thot Allahu subhanahu men amila salihan min dhakarin aw untha. Kushdo që bën punë të mira, qoftë mashkull apo femër, wa hu mu'min, edhe është besimtar, nuk ka thënë është musliman. Nuk e ka përdor termin e islamit si një dhe si një identitet fillestar, po e ka përmend imanin si një identitet i përparuar, i avancuar. Domthon, ka shku tutje në vërtetimin e islamit të tij, thot falanuhyannahu hayatan tayyiba. Kena m'i dhon një jetë mirë. Kena m'i dhon një jetë mirë, kjo është premtimi i Allahut subhanahu wa taala. Për arsye, momente të caktuara që ne lishohemi në mëkate, ose momente të caktuara që guxohemi me shkel kufijtë e Allahut, ose momente të caktuara që menomi me shpërfill ndonjë farz prej farzave të Allahut, duhet me duhet me bind veten se kjo është e vërtetë kuranore, kjo është e vërtetë absolute. Je tu rreziku lumturinë dhe përmbushjen tënde në jetë. A sot apo nesër apo pas 10 viteve, një ditë prej ditëve ke me pagu koston e kësaj. Domosdo ke me pagu koston e kësaj. E aq më tepër, nëse kemi në konsideratë atë fjalën e atij prej robëve të mirë të Allahut që kanë qenë gjeneratat e mëparë, që kanë thonë, po ta dinin fëmijët e mbretërve se në çfarë përmbushje jemi na, kishin ardhur me shpata me na i marr. Sepse fëmijët e mbretërve kënaqen vetëm nëpërmjet shkaqeve të tokës. Edhe shkaqet e tokës e përmbushin vetëm për atë çka është kriju. Do thotë, diçka shka shka e kënaq veshin nuk mundet me kënaq synin. Do nuk mundet me ndrrue reni i në ekzistencë që Allahu qashtu e ka bo. Syni kënaqet me qëkët, zemra kënaqet me diçka tjetër. Edhe zemra është boshti edhe strumbullari i përmbledhjes së, domethënë së së përmbushjes. Dhe rrjedhimisht atyne që kanë insistuar me e gjetë këtë përmbushje vetëm në sajë të të mirave të kësaj dynjaje, ju, ju, ju mungon edhe ju ka munguar historikisht. Ndaj kanë thonë, nëse fëmijët e mbretit, mbretërve e kishin ditë se si përmbushemi ne, se si lumturohemi ne, kishin ardhur me na i marrë, domethënë me shpatë ose dikush tjetër prej prej të parëve tonë ka thonë, nëse në xhenet, nëse në xhenet është mirë, qysh janë ato momentet e përshpirtshmërisë kur na e shijojmë mirë imanin, nëse në xhenet o qështu atëherë kanë boll. Më mirë kanë në xhenet nëse o qekaq. Saksisht, ato netët më të bukura të fundit të muajit Ramazan për shembull, ose ato netët, ato momentet më të mira kur Allahu të përgjigjet me një lutje ose kur e shijon Kur'anin, edhe kur doket sikur se ke hi me një me një xhenet të kësaj toke. Domethënë, për ato momente që ndoshta për neve janë momente të rralla, ata i kanë pas momente jo, po i kanë pas ditë dhe net dhe javë dhe muaj, domethënë i kanë shoqëruar vazhdimisht, ata kanë thonë sikur kësisoj të jetë xheneti, domethënë mjaftojka kjo si reklamë e xhenetit, domethënë si marketing për xhenetin. Qysh o xheneti? A po do me, me, me pre një bilet për në xhenet, shijoje pak, domethonë, adhurimin, shijoje pak nënshtrimin ndaj Allahut, domethonë, veç që kjo si t'jetë qekaq, mjafton për me konë, domethonë, xheneti shumë, domethonë, shumë i bukur. Domethonë, Udhëzimi për ty do të nënkuptuaka, domethënë edhe përmbushje. Domosdoshmërisht jetë edhe përmbushje. Domethënia e tretë, çka nënkupton udhëzim, ose qysh duhesh me pa udhëzimin, ose qysh duhesh me e lexu udhëzimin, thot Allah subhanahu: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi dhulm, ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun." Ata të cilët janë besimtarë, ata të cilët janë të udhëzuar, edhe këtë udhëzim të tyre nuk e kanë ngërvishur me padrejtësi. Nuk e kanë përly me idhujtari. Atyre u takon siguria dhe ata janë të përudhur. Atyre u takon siguria dhe ata janë të përudhur. Domethënë, është jetë udhëzimi, është përmbushje, është siguri. Domethënë, nuk ka kurkush siguri më të madhe se sa dikush që qëndron pranë një të fortit absolut. Domethënë, sa herë që je më afër dikujt që është i fuqishëm, ti ndihesh më i sigurt. Dhe kur je afër Allah subhanahu wa taala, ti je në afër të fuqiplotit absolut që sigurinë që ai ta jep, nuk mund të ta dhon kurkush. Ndaj na e komentojmë këtë ajet sikurse e kanë komentuar dijetarët. Siguria në këtë ajet është edhe siguria e kësaj bote dhe siguria e mëshimit. Domthon kush është i udhëzuar është i sigurt, ose është i sigurt prej dënimit të Allahut në tokë dhe është i sigurt prej dënimit të Allahut në, domthon në amshim. Vetëm siguria që nuk ndëshkon Allahu subhanahu wa taala, nuk trajton sikurse Robërit e tjerë, rebel, e kështu me radhë, është mjaftueshëm me jetu shumë i sigurt. Mirëpo jo vetëm kaq. Edhe në situatat e ndryshme të jetës, edhe në situatat e ndryshme të jetës, domethënë, siguria që ta ofron udhëzimi është domethënë e pakompenzueshme. Imagjino për shembull për kurreshtjen tënde, shkon e lexon një ideologji shumë të kotë. E lexon një filozofi shumë do të thotë të palogjikshme. Edhe Të hup siguria, sepse nuk je madje as i sigurt në vetveten tënde. Sepse ndoshta edhe të vërtetat absolute edhe ndoshta edhe të vërtetat aksiomatike për ty të bëhen dyshimta. Sepse ideja e asaj filozofie është e tillë që ti të dyshosh në gjithçka. Ti nëse njeri lexon, nëse dikush kërkon, nëse dikush hulumton, realisht hulumton për me bë jetën më të mirë. Ndërkaq te ky ka ndodhur efekti i kundërt. Domethënë leximi e ka fut në labirinte, leximi e ka fut në ide të kota. Madje e ka fut mos me besu ekzistencën e vet. Kemi edhe kësi lloj filozofish, apo? Ndërkaq ky i cili thotë jam unë jam i udhëzum. Allahu nuk ma ka kërku kët. Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alajhi wasallam nuk ma ka mësu kët. Ky i sigurt. Ky nuk ka nevojë për terapi për t'u çliruar nga këto ide. Thjesht ky ka qenë i sigurt, thjesht fakti që jam i udhëzuar mu pse më duhet me shku andej? Pse unë duhet ta hulumtoj një diçka andej? Domethënë absolutisht jam shumë i sigurt. Domethënë, vendi kush ta ofron mundësi për t'u siguruar. Unë jam sigurt, unë jam shumë mirë. Mirëpo këtë nuk e ka i cili është i paudhëzuar. Nuk e ka i cili thot vazhdoj ta gjej vetveten. Jo, ne e kena gjetë vetveten. Ne e kena gjetën te Kurani. Allah azza wa ka përmendur në Kur'an se në Kur'an e keni vetveten. Në Kur'an e keni vetveten. Domethënë, unë e kom gjetë vetveten atë ditë që ka zbrit Kur'ani. E kom gjetë, nuk kam me gjetë për s'dyti. Mirëpo nëse unë tham, unë mëtoj ta gjej sërish vetveten, mirëpo jashtë Kur'anit. Atëherë unë të përgëzoj, po ki me gjetë, ama nuk do të jesh më i sigurt. Ki me kapërcy në lloj-lloj stuhie. Ki me kalu në lloj-lloj domethënie. Madje ka marrë momente që Ka marrë momente sikur që i ka ndodhur dikujt prej të parëve nga ata të cilët kanë besuar që gjen jashtë Kuranit vetvetja, thotë i kom ra Allahut sexhde 40 ditë pa e ditë ç'jam tu bo. Prej hutisë madhe, prej, domethënë, prej çoroditjes madhe, thotë i kom ra Allahut sexhde 40 ditë, po nuk e disha ku jam tu ra. Na nuk e kena atë siklet. Ne e dimi që i bimi të plotfuqishmit, e dimi që i bimi absolutit, e dimi që i bimi krijuesit. Ama jena të sigurt te krijuesi, nuk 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 kemi nevojë me lyp siguri dikun tjetër, domthon krahas Allahut subhanahu wa taala. Ose për shembull mëkatet. Për shembull ti je konën larg lidhjeve haram. Për shembull larg lidhjeve haram me gjininë e kundërt. Ti je i sigurt. Ti je i sigurt sepse dikush i cili lidhet me një vajzë, një lidhje haram, ai nuk është i sigurt. Sepse aty mund të ketë zhgënjim, aty mund të ketë tradhti, aty mund të ketë ndoshta edhe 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 ngjarje dhe humnera që ndoshta ata në jetën ki me i vujt pasojat, apo? Ndërkaq ky i cili thotë jo, ajo ajo është një zonë haram. Ky është më i sigurt se sa ky. Ulaika lahumul amn. Këta janë sigurt. Ndaj ja përsërit vetvetes në vazhdimësi. Sa herë që e sforcon udhëzimin, të shtohet siguria në jetë dhe në ahiret. Sa herë që e rrezikon udhëzimin, e rrezikon që këtë sigurinë tënde dhe rrjedhimisht del aty ku je më i kanosun, më i rrezikum edhe do thot më i parahatum. E sidomos këtu kisha pas dëshirë me nënvizu me që shumica janë student, rrethi i keq. Rrethi i keq ta prish sigurinë që ke me Allahun subhanahu wa taala. Rrethi i keq edhe shoqënia e keqe për çpak momente, për pak çaste, sikurse shejtani që të josh edhe të mahnit, edhe të ta zbukuron të keqen, edhe mos pramti të ma hyt në ditën e gjykimit që e thot ti ki pas faj, pse më ki ngu mu? Pse pse ki shku pas meje? Kjo është faji yt, shkon në xhehenem edhe digju vet. Kësisoj është edhe rrethi i keq. Shpesh domethën nuk. Domethonë, doni me ndjerë rrethin e keq, jo thjesht si një minus, po me ndjerë rrethin e keq si një investim për me prish sigurinë tone. Për shembull, ti je shumë rahat me familjen tone, ti je shumë rahat me punën tone, ti je shumë rahat me studimet e tua. Ndoshta me një rreth të keq, të aktivizohet një joshje që ta prish këtë rahati. Edhe pastaj ndoshta e ki familjen më të mirë, Po ndoshta fillon me menu që mos u nguta, më duhet një familje tjetër. Ose e ki punën më të mirë, po thua ndoshta e, kjo fetari po më kufizon sikur ta provoj diku tjetër, ndoshta kom një jetë edhe më të mirë. Pastaj çka ndodh? As atë andej nuk e fiton, as këtë nuk e ruan. Domethonë, ngel mes dy humbjeve, mes humbjes së asaj që e ki synu me hamendje nga cytjet e joshjet e rrethit keq, edhe mes atij kapitalit të sigurt që e ki pasën, Kur ke qenë tek udhëzimi, që edhe atë e ki humbur dhe ki met as pa dynja, as domethonë pa ahiret. Mirëpo sikur se të kishe nejtën larg rrethit keq, kishe konë më i sigurt. Domethonë udhëzimi është jetë, është përmbushje, është domethonë siguri. Njashtu është shpëtim. Na shpesh gjindemi në një rrethanë që kemi frikë edhe kemi kemi ndoshta ndonjëherë edhe situata të mbërthimit fuqishëm të trishtimit, çka nëse Allah e dënon këtë popull? Çka nëse Allah subhanahu wa taala hidhrimi i tij acarohet derisa Allah subhanahu wa taala domthonë i i dënon këtë popull? Megjithatë ti je më më i sigurt se ti e di që Allahu i ban e ban një përjashtim për ata të cilët janë të udhëzuar. Thot Allah subhanahu, "Thumma nunajji rusulana wal ladina amanu, kadhalika haqqan alejna nunji al mu'minin." Kur na e dëgjojmë një dënim, kur na i ndëshkojmë njerëzit, më në fund atë profetët edhe ndjekësit e profetëve, njerëz të udhëzuar, na i shpëtojmë. Thot është e drejta jonë, është detyra jonë me shpëtu besimtarët. Është detyrë, domethënë nuk është e jotja. Domethënë qysh mundet me ndodh dënimi Allah subhanahu wa taala. Për shembull, nëse këtë popull të pabindur, të rebelum, Allah subhanahu wa taala e ka vënë, e ka në dijen e tij që ka me dënu tek pasardhësit e tyre. Ti kur pasardhësit e tu mund të jenë të rrezikuar, ti mund të jesh në varret e tyre, ti s'mundesh me bë kurrgjë. Ti mund të jesh në varre ndërkaq ata janë në jetë dhe Allahu mund ta kaplojë këtë popullin tonë me dënim. Ama Allah subhanahu wa taala i shpëton pasardhësit e tu. Allahu i shpëton pasardhësit e tu, ti mund të mos jesh fare, domethënë, në jetë mirë, po Allahu e shpëton shkaku i udhëzimit tan, shkaku i devotshmërisë tënde, shkaku i përkushtimit tan që e ki ndaj Allahut tebareke ve teala, thot Allahu subhana, fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. O ju njerëz të mençëm, o ju njerëz që keni mend, jeni të devotshëm ndaj Allahut, rrini në vijën e udhëzimit nëse doni me shpëtu. O çka që thjesht? Domethënë, nuk nuk po e ndjej udhëzimin ose uh, ishin ishin ditë të mira ku um, uh, disa çuna morën xhami dhe udhëzova, mirë po jo që ishte një ngjarje e madhe. Kuptoje, është shpëtimi jot. Nuk e kupton si shpëtim ta merr Allahu. Nuk e kupton si siguri ta merr Allahu. Nëse nuk e kupton si përmbushje ta merr Allahu. Nëse nuk e kupton si jetë ta merr Allahu dhe kjo është tu ndodh. Domethënë sa familje, sa lagje i kena pasën më të udhëzuarin ndoshta para 10 viteve, sot domethënë i kena shpërfillës të udhëzimit dhe mandej thonë ka qenë periudhë që jemi ngut, ose ka qenë periudhë që na kanë indoktrinu, ose na ka shpërla trunin dikush. Nuk është shpërlarje truni dikush që ta kallzon rrugën për me shpëtu në ditën e gjykimit. Nuk është shpërlarje trunit që dikush që ta ta sjell platformën më të sigurt. Krejt tjerat janë eksperimente. Gjithçka çka na është dhënë këto 20-30 vjet, po edhe para 20-30 vite, edhe çka mund të na jepet postmodernizmi tutje, krejt janë eksperimente. E, ve, e vetmja që nuk është eksperiment, sepse nuk mund të jetë eksperiment nëse platforma është prej atij i cili e ka kriju njeriun. Domethënë, ai e ka kriju njeriun, ai e ka shpall platformën, atë nuk është eksperiment. Është thjesht, domethënë, udhëzim nga ai i cili e ka hartu, e ka kriju se si do thotë funksionon edhe se si jeton i lumtur. E tjetra që është shumë rëndësi, E që ndoshta ndonjëherë tjetër, kjo meriton një trajtesë pak më të gjanë, udhëzimi është çlirim. Udhëzimi është çlirim. Njeri i cili është i paudhëzuar është rob. Është rob i veseve, është rob i trendit, është rob i asaj, madje është rob edhe i algoritmit. Ai i cili nuk është i udhëzuar, nëse algoritmi që do 3 javë është do tema, ai është rob i çatij algoritmi. Ai nuk ka mend. Ai nuk ai mendja e tij nuk është duke procesu me me forcat e veta. Për për mendjen e tij është duke menduar dikush tjetër. Ndërkaq Allah subhanahu wa taala kur e tregon se si shejtani masi e ka morën atë kërcënimin edhe afatizimin që e, ka me ka me ekzistue derisa do të jetë do të fundi i botës, edhe thot kom jau kom me jau zbukuru njerëzve të keqen, kom me i fut njerëzit në rrugën e, e gabume. Thot Allah subhanahu inna ibadi laysa laka alehim sultan. Thot, mirë po ti nuk ki kurfar force kundrejt robëve të mi. Domethënë, kundrejt njerëzve të udhëzum ti s'ki forcë. Që i bie, kushdo që nuk është i udhëzum është i pushtuar. Kushdo që nuk është i udhëzum, është i pushtuar, ai nuk është i lirë i vetvetes. Do thotë njerëzit sot japin jetë për liri. Njerëzit sot, për shembull, nëse pyet dikë pse ti kaq shumë investon për fjala bie për shembull për shkollimin tënd ose për karrierën tënde, thotë që të kem pavarësi financiare, apo? Do thotë njerëzit punojnë ditë e natë janë të pavarur, janë të lirë. Më së mramti ti s'je i lirë. Nëse s'je i udhëzuar, ti nuk je i lirë, se ti je rob, imagjino të jesh i rob, imagjino të jesh rob edhe një përcaktimi që ka ndodh para ekzistencës tënde. Domethënë, populli jot prej vitit 1980 besojnë kësisoj. Ti s'ke ekzistuar në 1980-ën. Ti je peng i qasaj se ti nuk je tu jetu me Kur'an. Në moment që ti liro, ti në moment që jeton me Kur'an, ti as nuk je peng i diçka të 1980-ës, as nuk je peng i diçka që del del këtë javë, as nuk je peng potencialisht i diçka që ka mund të me dal tutje, se ti je rob i Allahut. Domethënë, udhëzimi është çlirim. Udhëzimi është do thot liri edhe është çlirim sepse çdo lloj robërie jashtë robërisë origjinale është skllavëria më e poshtër që mund të ekzistojë. Domethënë, Allahu kur e ka kriju robin e vet, e ka bë të tillë, e ka bë të tillë që robëria që i shkon për shtati është veç robëria për Allahun. Krejt robëritë e tjera janë të poshtra. Domthon, a ki a, a ki dëgju dikush i cili thot, nina keq kur i bi Allahut në ruku. Është shumë përulje. Nuk nuk nihesh keq se është e natyrshme. Mirëpo, a ka diçka më nënçmuese me thon dikush përkulmu? Se kjo është fallco, kjo nuk është e vërtetë. Ndaj domethënë ti je i lirë kur je te robëria e vërtetë për cilën je kriju. Dhe rrjedhimisht, e që realisht kjo është thelbi i ligjëratës. Nëse ne e kena kuptuar që udhëzimi bie lirim, edhe çlirim, sepse kthehesh te robëria, atëherë i bie që ne nuk qenkemi udhëzuar nëse nuk jetomi me Kur'an e Sunet. Ne nuk qenkemi udhëzuar nëse nuk jetomi me proklamatën e shpallur. Ne nuk qenkemi udhëzuar nëse nuk jetomi me shpallje. Nëse na jetomi, nëse gjithë gjithkujt i ven reni me na tregu qysh duhet me jetu, qysh duhet me besu, qysh duhet me adhuru Allahun. Çfarë fetarie ban me pas dhe çfarë nuk ban me pas. Ose cila fetari nuk është problem dhe cila është problem. Mirëpo këtë ato pa sinkron me Kur'anin e Sunetin, atëherë realisht nuk jemi të udhëzuar. Realisht nuk jemi të udhëzuar. Ndaj kisha pas dëshirë me nënvizu një fakt. Kush e ka potencialin, kush e ka dijen, kush e ka absolutësinë më të madhe se sa Allahu subhanahu wa taala, me ta tregu sistemin, ndërkohë ai vetë është që të ka kriju. Thot Allahu tebareke ve teala, "Ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir." A nuk e di ai që është krijuesi i gjithdijshëm, që ai vetë ka kriju, ai nuk e di se si duhet me jetu? Domethënë, këtu ju lutem mos e shtrëngoni shumë fetarinë se e kena shtrëngu para 20 viteve dhe nuk na ka dalë mirë. Kush je ti e kena shtrëngu para 20 vjetëve, pe lirojmë mas 20 vjetëve. Ti s'je kurkushi as me shtrëngu as me liru. Ka shpallje, ka Kuran, ka sunet. Domethënë ti je rob edhe unë jam rob. Robi robit nuk i jep urdhresa. Urdhresa jep Zoti robit, jo robi robit. Për këtë arsye, qysh mujmë me kuptu që këtë temën e fetarisë në mënyrë të denjë, me kuptu me ubudije, na jena robër të Allahut dhe rrjedhimisht, na na jena skllevër të tij, ne në sistemin e tij. Ne i nënshtrohemi sistemit të Allahut subhanahu wa taala. Qatë sistem e gjemi në Kur'an. Qatë sistem e gjemi në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e pyesim askë, mirëpo ne mund t'i referohemi njerëzve për me na zbërthy këtë Kur'an e sunet. Për me na tregu si me kuptu Kur'anin e sunetin, jo për me na zëvendësue sistemin, jo për me na për me na krijue planet, domethënë e, e mundshme që na e zëvendësojnë domethënë Kur'anin edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtu kisha pas dëshirë atë shembullin që na shpesh e përmendim nëpër ligjërata që shpesh Fatkeqësisht e kemi bërë në klishe, po është thelbi për me kuptuar atë filozofinë çka i bie të jesh rob. Vjen dikush te Ibrahim ibn Adham edhe i thot, ma gjej një rrugë se si të shlohem në mëkate. Ma gjej një rrugë që të jem i relaksum në gjynahe. Ma gjej një rrugë se si të bëj gjynahe pa u ndje me fajin e mëkatit. Edhe i thot, po, është një rrugë, thot, ja po t'i tregoj. Thot, e para, thot, thot, atë ditë që do me bë rrës, atë ditë që do me bë mëkate, thot, mos ha prej furnizimit të Allahut. Mos ha bukë, mos pi ujë, diçka çka e ka lëshu Zoti furnizim, mos e përdor edhe ban shlirë mëkate. Ai thotë pse, dhe është e mundur, a ka diçka në tokë që është jashtë furnizimit të Allahut? Thotë qysh të përdor furnizimin e Allahut, ajrin, oksigjenin, ujin, ushqimin, gjithçka, diellin, këto janë të Allahut dhe ti bën mëkat Allahut. Thotë e dyta thotë nëse do mi bë mëkat Allahut, gjeni tokë tjetër, jo tokën e Allahut. Thotë pse, ka një diçka në kozmos që është e dikujt tjetër krahas Allahut? Thotë jo. Atëherë thotë qysh në tokën e Allahut ti bën mëkat Allahut? Domethënë, shkon ti në një oborr mbretëror, edhe para syve të mbretit ti bën bën mëkate? E treta i thotë, Mundohu thotë kur dosh me bë mëkate Allahu, kur muno, kur do me bë mëkate Allahu thotë, shko aty ku nuk të sheh Allahu. Thotë pse thotë, a mund, a ka mundësi njeri me fsheh Allahu? Thotë qysh ti e di që Allahu është absolut, që nuk i fshehet asgjë dhe prapë je shumë i relaksuar me bë mëkate. E katërta i thotë, kur të vjen momenti i vdekjes, thotë nëse do me bë gjynahe, konsidero që nëse të zon të zën vdekja në mëkate, thotë mundohu që kur vjen me engjëlli i vdekjes, i thuash pritëm edhe pak. Thotë, po kjo është e mundur? Thotë, qysh ti e di që nuk është e mundur ta shtysh vdekjen edhe prapë relaksohesh mëkate? Edhe e pesta i thotë, kur vijnë rojet e xhehenemit me të marrë me gjujt në xhehenem, thuj mos më gjuni. Unë kam bo mëkate, trupi jem është, jeta jeme, çka du baj me jetën teme. Thotë, nali, nali banorët e xhehenemit, ato rojet e xhehenemit, mos i lejo me gjujt në xhehenem. Thotë, pse është e mundur me i rezistue rojet e xhehenemit? Unë konsideroj vëllezër që kjo shpesh, shpesh citohet, në domethënien e wa'dhit, në domethënien e këshillimit, në domethënien e zbutjes së zemrës. Unë besoj se kjo ky rast është rasti më i mirë prej atij që është udhëzuar që dy muaj. E deri që ai që është lindur i udhëzuar, e deri ai që është babë gjysh i udhëzuar, ta kuptojnë që thelbi i bindjes është me e kuptu që ne jemi robër. Ne s'kush, s'kemi ku shkojmë prej rrëzkit Allahut, prej tokës Allahut, prej mbikëqyrjes Allahut, prej vdekjes edhe domethënë prej dënimit Allahut. Ndaj, Ti domethënë e rregullon bindjen tënde ndaj Allahut në sajë të këtyre domethënë domethënie, kështu që kisha pas dëshirë me nënvizu dy fakte. Fakti i parë është që që kjo domethënia e çlirimit, të mos jesh rob i dikujt tjetër, dhe të jesh vetëm rob i Allahut, në realizohet vetëm në sajë të dy rregulla fetare. Rregulli i parë është ajo që ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në një ajet kuranor ku e vë që një besimtar i vërtet nuk ka alternativë para urdhëresës së Allahut. Domethënë, Allahu urdhëron, nuk ka diçka krahas urdhëresave të Allahut ta rishikoj edhe në mënyrë tjetër. Domethënë, për neve çështjet e Allahut janë definitive. Urdhëresat e Allahut janë absolute. Përcaktimet fetare janë të pakompromista. Kjo është e para. Dhe e dyta është urdhëresa e Allahut subhanahu wa taala, udkhulu fi silmi kafe. Hyni komplet në fe. Nëse njeriu nuk e merr fetarinë në tërësi, nëse nuk e kupton e, sistemimin në sistemin e Allahut si sistemim plot, nuk mund të me dhënë rezultat. Pse? A ka diçka jashtë fejës që funksionon në mënyrë të pjesshme, ndërkaq është e predispozuar të realizohet vetëm në mënyrë të plotë? Për shembull, ti e ki fjala bie një diçka që duhet me funksionu. Gjithçka në rregull, ndoshta vetëm një buton ti thu jo, për një buton s'ka s'ka dert. Jo, po se po se aktivizove atë buton nuk funksionon kjo. Domethënë, unë e kom fejën vetëm tek namazi për punë tjera, Zoti më fal. Jo, nuk është e vërtetë. Domethënë e ki keqkuptu. Domethënë, ti me, me namazin e vërteton e, islamin tanë. Mirëpo, nuk i garanton frytshmëritë e islamit. Frytshmëritë e islamit, siguria, përmbushja, lumturia, jeta, nëse e, e, nëse e merr sistemin në plotësi. Për këtë arsye, fjala bie edhe pse nuk kisha pas dëshirë me me, me zbrit ligjëratën në këtë nivel. Madje edhe ti nëse e keni klient, të cilit ja ofron një produkt, ti ja kushtëzon, po e realizove në këtë mënyrë kjo funksionon, përndryshe nuk funksionon. Unë nuk jap përgjegjësi nëse ti e modifikon funksionimin. Unë nuk jap përgjegjësi nëse ti e merr e realizon për gjysmë. Dhe unë kam përshtypjen që një që shumë njerëz thonë, ne na jena fetar, po nuk jena as përmbushur. Jena fetar, fetar, po nuk kemi gjetë as lumturi. Jemi fetar, po nuk kemi gjetë atë shumë ndihmë prej Allahut. Ku është problemi? Te formula apo te ne si zbatues? Te ne si zbatues se ne e kemi marrë pjesërisht. Ne e kena modifiku, e kena marrë Edhe pastaj do thotë e kena modifiku me me mendjet e tona. Edhe para fundit, çka do thotë udhëzimi për ty? E që këtë nëse s'e kemi kuptu deri tash, atëherë duhet seriozisht mu bë marak. Udhëzimi është përzgjedhje. Udhëzimi është përzgjedhje. Keni vëmendje që këtë ajet kisha pas dëshirë të jetë mesazhi i, i, i kësaj ligjërate. Thot Allah Azza wa Jall. Thot Allah Subhanahu, "Qul lillahi al-mashriq wal-maghrib." Thuaj lindja dhe perëndimi janë të Allahut. Lindja dhe perëndimi janë të Allahut. Apo tash janë dy skajet që ti mundesh me menu, apo çka i bie cep më cep. Lindja dhe perëndimi janë të Allahut. Yahdi man yasha ila sirat mustaqim. Dhe kë do Allah e shtin udhën e drejtë. Dhe kë do Allah e për udhë e udhëzon në rrugën e drejtë. Ku është lidhja mes lindjes dhe perëndimit dhe kë do Allahu e udhëzon në rrugën e drejtë. Do thonë, o rob, Do me kësaj lindje që ty doket shumë e largët. Edhe asaj atij perëndimi që doket shumë i largët. Ti je këtu në një turmë miliardësh ty të kom përzgjedh. Ty të kom përzgjedh, ti nëse se kupton që të kom përzgjedh, ti ki defekt serioz. Të kom përzgjedh. Imagjino domethënë Allah subhanahu wa taala kur kur i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për xhaxhain e tij që i thot, thot Allah subhanahu innaka la tahdi man ahbab. Ti s'mundesh me shti në udhë, nuk mundesh me për udhë atë që ti do. Walakin Allah yahdi man yasha, mirë po Allah e udhëzon kë të doj. Domthon, Allahu kë të doj edhe para se me ekzistu ti diku në dijen e Allahut, apo? dhe në shkrimin e Allahut e ka ekzistu se ti sot ke me ardh me ngua me çu salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Domethënë kjo është përzgjedhje. Dhe shpesh njerëzit, të vëllezër, kur përzgjedhjen nuk e çmojnë, e irritojnë atë i cili ka përzgjedhur. Imagjino për shembull nëse ti për kohë të gjatë kujdesesh me ia përzgjedh dikujt një dhuratë. Edhe në fund kur ia jep atë dhuratë, ai nuk e ka idenë çka është dhurata. Po dikush i tregon, është shumë e shtrenjtë, është shumë e çmuar, ë vjen prej një venit, është shumë e rrallë, jepet për shumë evente të rralla, ku di unë çka, i jep shumë fakte me kallzu se është shumë e rrallë, shumë e veçantë. Edhe pastaj një ditë prej ditëve ti e gjen vend me vizitu edhe e gjen se e kalon me një vend ku është në çmim e lëna dhuratë. Ti nuk është thjesht që nuk ki me nuk ki me çmu ose ki mu prek prej kësaj. Ti mu ki mu irritu. Kjo ka gjasë me kalu në urrejtje. Në dhuratën që ti ndoshta e ki hek prej pasunisë tënde. Diçka që për ty ka qenë shumë e çmu. Ai pastaj e vë aty ku s'ka vlerë, domethënë. Kjo i bie që ti më tash je duke pezmatuar hidhnimin. Jo thjesht duke e nalën dhurimin. Domethënë, nuk është që mo ai e nal ndal dëshirën për me të dhënë dhurata. Ai ka gjas nga dëshira për dhurata me kalu në dëshirë për hakmarrje, në dëshirë për urrejtje, dëshirë për dënim. Ne e menojmë Allahun subhanahu wa taala të mëshirshëm, edhe shpresojmë që Allahu mos me na trajtu kësaj. Mirëpo shpesh disa sjellje tona, disa qasje tona, janë domthon të kësaj natyre. Për arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka pa Omerin duke lexue fletushka të Beni Israilëve, apo është hidhnu. E ka e ka është pezmatu. Jo që nuk është në rregull, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka na ka tregu që lexoni nga ato që, domethënë nëse ju ju ju, ju vin transmetimet, kallzoni nëse, domethënë nuk janë në kundërshtim me Islamin kështu me radhë. Mirë, po pse? Ka dashur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me e pa te Omeri dhe te shembulli i Omerit dhe shembulli jon një fetari që as nuk na bëhet vonë mi pa më. As nuk na ban përshtypje. Imagjino dikush thot, është një mendimtar shumë i thellë, ta kishmi dëgju. Çka ka gjetë ai i thelli, mos na kallzu Kurani dhe Suneti se çka jeta. Imagjino, imagjino sa musliman sot jetojnë me fjalë të njerëzve që tregojnë si jetohet, ndërkaq ata kanë bërë vetvrasje. Ose tregojnë se si bëhet familja, ndërkaq ai mos mund të s'ka pas familje. Ose tregojnë se si se si jetohet me dashuri e ku di unë çka, ndërkaq ai kurrë në jetë nuk e ka pasën as çnosh dashurinë e prindve, as dashurinë familjare, as dashurinë bashkëshortore, kurrgjë s'ka, kurrgjë s'e ka pas shëndosh. Për arsye domethënë, dhuratën që na ka dhënë Allahu, me e ndje që na ka përzgjedh. Me e ndje që na ka përzgjedh dhe rrjedhimisht kjo ndjenjë që Allah na ka përzgjedh me na bë me rujtën edhe më shumë, edhe e fundit e që lus Allahu me na mësu të gjithëve, është domethënë çka nënkupton udhëzim, është fitore. Allahu subhanahu wa taala thot thot për ditën e gjykimit thot thot Allahu azza wa jall hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Kjo ditë ju që keni ardhur, që keni qenë të udhëzuar, sot kam ju bë dobi ke juve. Ju që keni qenë në udhë, keni bë sabër, keni duru shumë shpesh, keni pas sfida, kam ju bë dobi. Çfarë dobie? Thot jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Tash ju vijnë juve xhenetet, parajsa në të cilën rrjedhin lumej dhe ku do të jeni përgjithmonë. Radiallahu anhum wa radu an. Allah është i kënaqur me juve dhe ju jeni të kënaqur me Allahun. Dhalika al-fawz al-azim. Që kjo fitore e madhe. Që kjo fitore e madhe. Domethënë, a di cila është fitorja? Veç me e menu se që kjo që ky udhëzim ka mu shpërbly me përjetësi, nuk ka fitore më të madhe. Sepse imagjino çka do që mundet me të ardhë në jetë. Në këmbim të këtij udhëzimi është shumë e përkohshme, është shumë e shkurt. Ik shpejt. Ndërkaq çfarë do stabiliteti, çfarë do qëndrueshmëria që ti nuk largohesh prej këtij udhëzimi, ka mu shpërbly me përjetësi e cila nuk ka fund, thot Allah subhanahu, fa men zuhziha anin nari wa udkhila al-janna faqad faz. Kush shpëton prej zjarrit të xhehenemit, edhe hyn xhenetin e Allahut, ky ka fitu. Domethënë, çka ka fitu dikush që mos prom të digjet në xhehenem? Domethënë e ka fitu një çmim ndërkombëtar, dikush e ka fitu një arritje, dikush ka bërë një karrierë të bujshme, dikush është njeri më i famshëm. Çka janë këto mos prom ti ka mu djegë në xhehenem për gjithmonë? Domethënë fitorja më e madhe është me me vdek i udhëzum. Fitorja më e madhe është me vdek i udhëzum edhe me dal para Allahu subhanahu wa taala si i tillë. E lus Allahun azza wa jall me na dhënën edhe përmbushjen, edhe jetën, edhe sigurinë, edhe këtë fitim edhe fitore të madhe, po edhe me na me na e bë me e ndjek këtë përzgjedhje dhe mu çliru nga çdo gjë e kotë. Çdo gjë e kotë prej cilës nuk çlirohemi na kushton në udhëzim edhe rrjedhimisht në ditën e gjykimit. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.